Përplasje dhe akuza, emocione negative mes deputetëve të shumicës dhe opozitës në sallën e kuvendit, gjithsesi për komisionin për arsim. Atmosfera u nxe pas hapjes së temës në lidhje me vendim për faljen e krimeve zgjedhore, trafikantëve të drogës dhe pedofilëve, vendim ky të cilën gjykata kushtetuese ja dha kryetarit të shtetit. Deputeti i LSDM-s Goran Sugarevski këtë vendim e quajti të turpshëm për Maqedoninë, kurse për gjykatën kushtetuese tha se njëjtash varrosur. Pes gjykatësi të varrosën institucionin, vazhdimisht e theksoj këtë. Gjykata kushtetuese pas këti vendimi nuk ekziston, respektivisht të ekzistoj vetëm hipotetikisht. Them se pes gjykatësi votuan si plotron, shkuan në përmjet garajëve në toksore për të votuar këtë vendim të turpshëm, po e varrosin një vetëm gjykatën kushtetuese për të gjithë shtetin. Kjo është më e keqja, kjo më dhe më shumë. Por kundër tiu shpreh deputeti partisë Opcioni për Qytetar për Maqedoni, Çedomir Sazdovski. Imash legitim në pravo da kajsh dhe kustavnit të... E drejt legitime është të thuash se gjykatësit e kushtetuesës nuk janë si shduhet. Kjo është mendimi i juaj, për të thuash se gjykata kushtetuese është varosur nuk ketë drejt. Më falë, por po më ofendon, dhe unë të them se nuk je për shtetin dhe në shtetë. Kjo do të thotë se më jep të drejtën që unë të them se më përbëja ka vdekur, sepse Oliver Spasovski është minister atje. Akuzave të Sugarevskit më parë ju përgjigjen dhe Zoran Iljevski nga VMRO DPMN, i cili tha se LSDM është parti e cila për lider ka një njëri të amnistuar, pasi që akuzat të ndërsjelta për dosje kriminele dhe krime zgjedhore arritën kulmin, kryetari e Komisionit për Arsim, Olga Najdekovska, ndërprej seancën, e cila po thuaj se një muaj po vazhdon në një ambient të ngjajshëm, ku po diskutohet për Universitetin e Ri Damjan Gurev.